flasim për një temë e cila është shumë e prekshme për ditët e sotme dhe kur gjithçka është e lidhur me teknologjinë apo me përdorimin e rrjeteve sociale, por jo vetëm. Do të flasim për sigurinë kibernetike. Së fundi, hakerat e huaj kanë sulmuar me dhjetra profilet të qytetarëve shqiptar në Facebook, kryesisht ato që bënin sponsorizime, duke arritur të futen në llogaritë bankare. Si të mbrohemi nga këto sulme, çfarë masash duhet marrim, edhe si të jemi të kujdesshëm, për këtë arsye kam në studio dy të rinj, por që janë ekspertë kësaj fushe. Dua ta nis nga vajza, nga Paulina Çakalli. Përshëndetje, mirë se erdhe. Është bashkëthemeluese e B-Sides Tirana. Faleminderit, Paulina. Përshëndetje. Faleminderit për mundësinë. Edhe juve që jeni këtu dhe Rio Sherri, ekspert sigurie. Faleminderit, Rio. Përshëndetje, kënaqësi të jemi pjesë e studios. Gjithashtu edhe të marrim pse jo më shumë informacion se të gjithë duam apo s'duam jemi të prekur, sidomos kur bëhet fjalë që të tilla sulme pastaj lidhen drejt për drejt edhe me llogaritë bankare që futen direkt në xhepin ton. A keni të dhëna se si funksionojnë këto hakera? Duke qenë se Rio është ekspert i sigurisë, po. Filloj me Rion apo Paulina ka diçka? Si funksionon? Tani ka disa mënyra si sulmet kanë ndodhur. Në rastin më të fundit që ishte pjesa e sulmeve ndaj llogarive të Facebookut, ato nuk janë në vetvete sulme shumë të sofistikuara, por janë sulme në masë dhe që afektojnë shumë njerëz. Më pas për pjesën e llogarive bankare që janë të lidhura, arsyeja sepse këta hakera targetonin këta përdorusa që bënin advertisement në Facebook, është arsyeja sepse ata i përdornin ato kredite për advertisement për të bërë të rritur numrin e sulmeve dhe përdorusve që ata targetonin me sulmet. Dërsa pjesa e sulmeve ndaj llogarive bankare është paka shumë e ngjashme si teknik, si që bëhet kundrejt Facebookut, bëhet e kundrejt llogarisë bankare, sepse në fund të ditës është thjesht një llogari, është username dhe një password. Por këto në vetvete janë sulme të ndryshme, por që targetojnë pak a shumë të njëjtë përdorues, për që sa do të pyesja, kur bëhet fjalë për të tilla sulme apo hakerime, si përzgjidhen personat që do të sulmohen nga hakerat kibernetik, nga sulmuesit kibernetik? Ka një lloj përzgjedhje, ndonjë lloj llogaritjeje apo vetëm ata të cilët bëjnë sponsorizime të tilla në rrjetet sociale? Jo, zakonisht nuk është se ka ndonjë lloj përzgjedhje, është diçka që bëhet në masë dhe thjesht në bazë të se kush përdorues ose kush person bie prej atij sulme, sepse ata mund të çojnë le të themi 1000 mesazhe. Marrim një rast për shembull, mund të pretendojnë sikur janë nga posta shqiptare, thonë kemi një pako që ka ardhur nga 1000 persona. 900 veta mund mos kenë një pako duke pritur, por 100 veta mund të kenë duke pritur një pako dhe ata thjesht përdorin numrat masiv, domethënë të emailëve që dërgojnë për të parë se kush ka llogari bankare, kush nuk ka. Është kaq e kollajt vjedhja? Se kur e thua duket shumë e thjesht, por kam përshtypjen kërkon shumë shpejtësi tek ata të cilët merren me këtë punë? Nuk është se kërkon shpejtësi, thjesht kërkon njohuri dhe le të themi e gjithë sulmi ndodh zakonisht për shkak të manipulimit që i ndodh personi, sepse personi në atë moment që merr email mendon se ja ka dërguar banka dhe sulmuesi ose hakerat e bëjnë në mënyrë që të besueshme, pa tjetër. Sidomos kohët e fundit që mund të përdorin gjuhë të ndryshme, dhe prandaj edhe së fundi janë rritur dhe sulmet në Shqipëri dhe të shkruara në një shqipe perfekte, sepse më përpara zakonisht kur vinin sulmet, kuptoheshin shumë thjesht, sepse kur bani me Google Translate, dërsa tani ka metoda më të mira për të bërë përkthimet dhe duken më të besueshme. Të ka ndodhur, Paulina, një rast i ngjashëm ty ose të afërmve të bien prej të tilla sulmeve ose të tilla mesazheve dhe si keni reaguar? Po, patjetër që ka ndodhur, sidomos mbaj mend kur kam qenë shumë e vogël në moshë, që babai tim i ka ardhur një mesazh në Facebook, edhe ishte një form skami ta quajmë, ku i thoshte që një trashëgimtar i juaj, kjo e famshme, i ka ndodhur të gjithëve. Që i ka ndodhur të gjithëve, edhe që normalisht prindit tanë në momentin e parë po vrisnin mendjen që po kë kemi pasur ne në Bangladesh, për shembull. Kë kemi pasur ne, mos gaboj, ishte në Australi si gjë. Edhe në Australi. Kështu që po ndodhin tema se shumë skamet që mund vinë në Facebook, mund vinë në WhatsApp, në përmjet mesajit, në përmjet e-maileve, phishing, attacks. Janë, do më thënë, sulmet janë shtuar tema, se sidomos ne besoj dhe do të aprekim me hyrjen e inteligencës artificiale, që automatizimi është bërë shumë eficient tani, sulmet janë, do më thënë, ndodhin me mira në sekonda, në minuta, kështu që është diçka që çdo njeri besoj se
balafaqohet në një moment jetës së ti me një sulm, sa do i rrezikshëm mund tjetë, po. Është e vërtet. Çfarë masash duhet të ndërmarim ne, si qytetarë të cilët kemi më pak informacion nga teknologjia, dhe si duhet të veprojmë për të mbrojtur? Rio, çfarë këshillon? Atëherë, do më thënë... Unë e njoh shumë pak teknologjinë edhe mund të bie prej shumë lehtësisht, për shumë nëse më vjen një mesazh në WhatsApp dhe klikon tek ai numri që të thotë. Çfarë më ndodh mua? Tani, shumica e sulmeve nuk është ndaj përdorusve normal, ose njerëzve të thjeshtë nuk është se janë shumë të komplikuar ose shumë të targetuar, sepse siç e përmenda edhe më përpara, janë sulme që kryejnë në masë. Thjesht duhet të jeni pak më të kujdesshëm e pare punës dhe të kuptoni për shembull në rastin kur dikush të ka dërguar diçka që nuk bën sens, thjesht jeni gjithmonë skeptik dhe jo ta merrni si për të mirë qen. Nëse diçka është më e mirë, domethënë se ç'duhet, pa diskutim që nuk të përket. Nuk është e mirë, po, dhe nuk duhet të ndjekur. Dhe thjesht të verifikohet për shembull, sepse ka dhe metoda që janë pak më të avancuara që kur dërgoj një email ta bëjnë sikur është dërguar nga një person i vërtet, ose kur të dërgoj një mesazh të të bëjnë sikur kartë nga Facebooku në vetvete, ndërkohë që nuk është ata që dërguar Facebooku, siç është SMS spoofing ose email spoofing. Dhe ka metoda të ndryshme për sulmuesit dhe për hakerat që ta bëjnë të sa më të besueshëm. Po thjesht duhet të jesh i kujdesshëm e para, e dyta duhet të përdorësh pasuarde të sigurta, të përdorësh multi-factor authentication, që është një gjë shumë e rëndësishme, shumica njerëzve nuk e përdorin, por që duhet ta përdorin sepse pra është identifikimi me disa faktorë autentikimi, po, që mund të jetë diçka që di, siç është pasuardi dhe emaili, po. Dhe diçka që ke, siç mund të jetë një token hardware ose shumica e rasteve bëhet me numrin e telefonit, që ndoshta nuk është mënyra më e sigurt, por prapë është pra ka një farë sigurie, po. Kur është sepse edhe nëse dikush të vjet username dhe passwordin, prapë ata duhet të kenë dhe kodin e verifikimit. Nuk po them që kjo është e pa... Që nuk depërtohet, e kuptoj. Por që e bën më të vështirë sulmi për shumicën e hakerave dhe zakonisht hakerat do targetojnë njerëzit që kanë më pak, le të themi... Hapa sigurie. Hapa sigurie, sepse doj më shumë kohë për të njëtat benefit. Me që se jemi këtu, për para se të kaloj të pyetja tjetër, sa herë duhet ndruar, po themi, pasuardi i rrjeteve sociale, Facebook, apo edhe Instagram për qënë të sigurt? Tani, kjo është pak një temë shumë që shumë njerëz kanë konflikt le të themi, sepse disa thonë që duhet ta ndrosh sa më shpesh, disa thonë që mund mos e ndrosh shumë shpesh. Tani, unë personalisht jam ndaj ndrimit të shpesh të passwordit, sidomos nëse passwordi jot nuk ekspozohet, është duhet të përdorë passworde të ndryshme për llogari të ndryshme. Dhe në momentin që passwordi jot ruhet tamam siç duhet të ruhet, dhe nuk shpërndahet me njerëz të tjerë, nuk është se ke nevojë ta ndryshosh, vetëm në momentin që ty të ka ndodhur një breach. Normalisht është breach është kur dikush ka tentuar të të vjedh adresën? Jo, më fal. Breach është kur se nuk është fjala shqipe dur. Për të qetur terminologji. Breach është kur dikush ka hakuar ose ka marrë me akses te llogaria jot ose ka marrë akses te passwordi jot. E kuptova. Dhe deri në atë moment nuk është se ti ke nevojë vërtet ta ndryshosh, sepse passwordi është i sigurt në vetvete. Nëse ti e mbron passwordin, nuk është e nevojshme që ta ndryshosh vazhdimisht. Normalisht për shumicën e njerëzve kjo mbrojtja e passwordit nuk është aq siç mund të jetë për mua që e kuptoj rëndësinë e passwordit. Dhe normalisht për ata persona është mirë që ta ndryshojnë, ndoshta jo një herë në muaj, sepse asnjëherë nuk ka. Po të paktën një herë në 6 muaj. Një herë në 6 muaj ta ndryshojnë, por prapë të përdorin një password të sigurt dhe ndryshe, dhe jo të kenë të njëjtat të gjitha llogaritë, sepse ajo është një nga problemet më të mëdha që. Është vërtet është. Përgjatë një viti, Shqipëria në fakt ka rënë prej sulmeve kibernetike të Homeland Justice. Drejtues të AccessK kanë dhënë garanci në fakt për marrjen e masave për të garantuar të dhënat e qytetarëve. Të gjithë kemi qenë dëshmitar kur dole në shesh kartat e identitetit dhe gjitha të dhënat deri tek edhe targat e automjeteve. Mendoni ju se nuk do të ketë më rrjedhje të dhënash nga institucionet shqiptare? Përpara se të përgjigjesh, dua një përgjigje si qytetare e këtij vendi, Paulina, sepse të gjithë po thuajse u prekëm. Mendojnë që është rritur siguria pasi u bë shumë alarmante ajo tematik dhe pastaj e shohim në prizmin teknik. Mendoj se normalisht që një lloj ndërgjegjësimi ka ardhur me eksperiencën që u kalua, sidomos për institucionin në fjalë i cili, domethënë, merret me atë gjë dhe si thua, është përgjegjësia patjetër që dilin. E ti normalisht besoj që ka përmirësime, patjetër,
por që nuk mund themi që çdo gjë është 100% e sigurt, sepse çdo gjë mund të thyhet përsëri. Sado që ne përmirësohemi, është si puna e sigurisë tonë, le të themi fizike, që ne duhet ta mbyllim mirë derën e shtëpisë, duhet ta sigurojmë objektet tona, telefonin, çantën, sepse normalisht ekziston një risk që çdo gjë mund të vihet apo vërte. Mund të po, rrezikohet. Kështu që po, është përmirësuar goxha, do thoja, dhe është vigjilenca është aty, me çfarë kam parë, jo vetëm nga institucioni, por edhe nga institucionet e tjera, do me thënë, siguria kibernetike ka pasur shumë investime në bas kësaj eksperience, kështu që kjo është një gjë shumë pozitive, por që normalisht edhe bizneset në bas të kësaj eksperience, mendoj se... E kanë rritur. Po, e kanë rritur atë vigjilencën e tyre për këtë pjesë, kështu që... Rio, si mendon nga ana teknike janë bërë, hapa më shumë nga institucionet shtetërore, por jo vetëm, mjafton të përmendim bankat e nivelit të dytë që janë, po themi, në qendër të sulmeve, apo edhe bizneset të tjera? Tani, për pjesën e sulmeve që ndodhe, normalisht, Shqipëria nuk është se ka pasur një, le themi, më përpara, nuk është se ka pasur një risk shumë të lartë për targetimin nga hakerat, sepse ekspozimi jo në internet ka qenë minimal. Po pse na hakeruan? Pse na injorën të gjitha të dhëna tona? Tani, ajo është një pyetje shumë e vështirë dhe mendoj se... Jo, unë ju referova asaj që thej që si jemi ka qenë të ekspozuar, prandaj po them. Jo, po them më përpara dhe më pas në momentin që ndodhen sulmet, që normalisht është shumë e vështirë për ta kuptuar në fund të ditës arsyen e vërtet se pse ato sulme ndodhen, sepse ndodhen ato rrjedhe të dhënash e të tjerë, se të gjithë mund të ketë shumë arsye në të. Po mund të ketë shumë arsye dhe përveç personave që e kanë bërë dhe ne e kuptoj. Dhe njerëzit që janë përfshirë në atë gjë, normalisht vetëm ata mund ta dinë arsyen e vërtet. Pastaj gjithë tjerat janë hamendësime, që mund të jenë hamendësime logjike dhe të bazuara në disa fakte, por që janë prapë hamendësime. Tani normalisht pjesa e ndërgjegjësimit për sigurinë dhe të investuarit ka ndryshuar dhe është rritur, sepse në vitet e fundit ka qenë dhe një boom të pjesa e sigurisë. Unë me sigurinë jam marrë që në imo shumë të vogël, dhe në Shqipëri ka qenë pothuajse inekzistente. Pjesa e të qenit pjesë e sigurisë kibernetike. Ndërsa tani në qofse dhe një person normal që mund pyesësh që nuk ka lidhje me teknologjinë, ta pyesësh për sigurinë kibernetike e kupton se çfarë është. Bëhet fjalë. Po, ndërsa më përpara unë edhe pse punoja sigurinë kibernetike, thjesht thoj që punoj në informatik me kompjuter, sepse njerëzit nuk kishin të njëjtin ndërgjegjësi. Ndërsa për biznese, normalisht bankat dhe kanë qenë gjithmonë targetuara dhe ndoshta janë në institucionet më të targetuara përveç qeverisë e të tjerë, sepse ka benefite shumë të mëdha financiare, por që bankat kanë qenë gjithmonë një hap më përpara atë pjesa e sigurisë, sepse edhe në bazë të gjithë politikave që kanë dhe requirements që kanë për të qenë pjesë grupeve të caktuara, siç ose standardet të caktuara që ata duhet të ndjekin me patjetër, që nuk ka rëndësi është një bank në Shqipëri apo është një bank një vend tjetër. E kuptoj. Cilat mendoni se janë pikat më të dobta të sistemeve tona të mbrojtjes dhe për t'i bërë më të forta këto, çfarë duhet të bëjmë? Tani, pikat më të dobta normalisht nuk është se mund të specifikojmë një pikë të dobët ose dy pika të dobta. Problemi është, siguria është një diçka që është konstante që duhet përmirësuar gjatë gjithë kohës, nuk është se ka një sistem. Sepse ata që kanë ndërmend ta thyen këtë sigurinë janë gjithmonë një hap përpara, do të thuash. Mundohen të jenë gjithmonë një hap përpara. Ose mundohen, po. Jo gjithmonë janë, sepse varet në sofistikimin e një sulmuesi. Për shumë nëse ne mund të them, do themi që okay, nëse një qeveri amerikane për shumë ose departamenti që përdor që quhet TAO, që është Targeted Operations, që bëjnë sulme kibernetike dhe janë specifik për të bërë sulme kibernetike ndaj qeverive të tjera e të tjerë. Normalisht, në qoftë se ata targetojnë Shqipërinë, ose çfarë do lloj, do më thonë, targeti që kanë, e arrin qëllimin, sepse kanë buxhete shumë të mëdha edhe të tjera. Kanë njerëz, kanë infrastrukturë, logjistikë, kështu që mund të arrijnë. Po, dhe çdo gjë, siç thash, çdo sistem është i thyeshëm, thjesht sa është kostoja që dikush do të shkoj për ta bërë atë gjë. Cilat janë sulmet kibernetike më të shpeshta që ndodhin, Paulina, në diënin tënde? Po, atëherë ka shumë sulme që ndodhin, siç e përmendëm edhe pak më para, por unë do thoja këto skamet që ne përmendëm janë bërë shumë të shpeshta nëpërmjet rrjeteve sociale, tekstit. Po ç'ndodh nëse i kthem përgjigje një mesazhi të tillë për shembull në Facebook?
Unë mendoj se varet nga lloji I mesazhit. Nëse dikush të çon një mesazh dhe aty ka një link dhe thot për shembull kliko këtë linkun që të vazhdoj më tej, atëherë mund të marrë akses direkt qoftë duke klikuar linkun. E kuptoj. Mund të jetë një formë tjetër skami për shembull që ti kthen përgjigje, vazhdon të kthen përgjigje, pra bën një si tip social engineering, luan me ty, kupton më shumë se çfarë do ti, si një lloj manipulimi le të themi, derisa arrin atë që do. Pastaj sot ne po jetojmë në një botë që domethënë teknologjia ka avancuar tej masë shumë, kështu që për shumë edhe sulmet phishing që janë një formë e sulmit phishing, ku dikush për shembull phishing mund të çojë një email, po të peshkon, mund të çojë një email dhe për shembull pretendon se është Paulina dhe po ja çon Rios një email dhe I kërkon që Rio më dërgoj kaq lek në bank tani sepse më duan. Dhe mund të modifikoj emailin dhe të përdori tekstualisht të njëjtin email si unë, që quhet një sulm goxha I avancuar. Prandaj është mirë që nëse ne marrim një email të tillë për shembull, duhet të kontaktojmë personin në një formë tjetër dhe të verifikojmë që ky është vërtet Rio që po ma kërkon mua këtë gjë. Pastaj ka këto, siç e thash, këto sulmet phishing nëpërmjet voice, që dikush të merr ty në telefon dhe pretendon se është Rio për shembull ose Paulina dhe thot, "Shiko, më ka ndodhur kjo gjë sot, Rio të lutem, jam Paulina, më dërgo kaq lek ose më bëj këtë gjë ose më jep kodin e këtij sistemi." Është hap shumë I madh kjo, domethënë. Po, kjo është klonim njerëzish, po themi, dhe zërash. Po, edhe kjo ndodh shumë, sidomos në Angli, sepse ne jetojmë edhe në Angli, ndodh shumë, ka ndodhur kohët e fundit edhe me prekin, domethënë të cënojnë edhe në familje. Për shembull, të marrin në telefon dhe ti mund të jesh prind dhe thonë që fëmia juaj është përfshirë në një aksident. Po, edhe jeta e tyre është në rrezik për shembull, ju do të bëni patjetër këtë pagesë për kaq minuta që ne domethënë spitali ta marri parasysh si gjë. Domethënë arrin janë çnjerëzore disa lloj sulme që ndodhin si që të kenë ato përfitimet monetare që këto hakerat, si thuash, e këqinj, synojnë. Po, a kapen nëse ndiqen pastaj, nëse kjo ndiqet penalisht apo me ekspert, a mund ta kapësh kush e ka kryer sulmin, nëse është një person I vetëm, apo ndoshta ka edhe qeveri që investohet në tilla gjëra, po flas për hakerime më të mëdha, a? Tani, normalisht ka disa lloje hakerash, grupe hakerash, janë hakera që janë të financuar nga qeveritë, që janë shumë të vështira për t'u kapur, sepse çdo gjë I kanë të kopësitura mirë, do me thënë pjesën sepse e... Sepse qeveria që ju del në mbrojtje, po themi, ose që I fshe. Po ja, do me thënë, problemi me hacking dhe me të kuptuarit se kush ka kryer një veprim të caktuar, është sepse interneti është një vend shumë I madh dhe është një vend që të shpërndajt në disa vende të botës. Dhe ti mund të bësh, le të themi, një lloj tuneli për të kryer veprime, domethënë që kalon në 20 shtete të botës, dhe shumë e vështirë që një person të, domethënë, le të themi, nëse ka ndodhur një sulm, dhe personi që ka kryer sulmin ka kaluar midis 20 shteteve të ndryshme. Është e vështirë të gjurmohet, po thua. Po, sepse ti duhet bashkëpunosh me 20 shtete të ndryshme, mund të përdorin protokole anonime siç janë Tori dhe është shumë e vështirë për të kapur. Zakonisht gjithmonë në qoftë se le të themi sulmi është masiv ose ka pasur një dëm ekonomik shumë të madh, ka raste që qeveritë e fuqishme siç është Amerika ose vendet e tjera kanë le të themi kapacitete të caktuara për të kuptuar dhe për të gjurmuar njerëzit, por që është prapë shumë e vështirë, sidomos për sulmet që nuk kanë një le të themi një impakt shumë të madh financiar ose social, sidomos edhe në vende si Shqipëria. Është shumë e vështirë për t'i kuptuar vërtet se kush e nis këto sulma. Do të ndalem pak, ne e prekëm Paulina pak bashkë edhe tek pjesa e inteligjencës artificiale në fakt. Së fundmi ChatGPT, jam korrekt, besoj, po përdore gjerësisht, pyes sepse unë nuk I referohem. Çfarë impakti mendoni që do të ketë në të ardhmen në administratën publike, në biznes, në arsim? Kam dëgjuar dhe besoj si unë dhe shumë të tjerë janë në dieni që shumë nxënës student shkruajnë dhe ese në përmjet kësaj platforme, marrin përgjigje për pyetje nga më të ndryshmet. Si do vazhdoj të funksionoj kjo? Sëpse një student I cili ka për të mbrojtur diplomën, fare mirë mund të bëj mbrojtje në diplomës, sa ty tem në diplomës, dhe kjo nuk është normale. Por më shkuar të doktoratura, që është akoma dhe më rëndë. Tjetër mua betë. Po tani, ne nuk e evitojmë dot këtë, do me thënë, zhvillim teknologjik që po ndodhë, E mira është që ne si individ, institucionet,
pjesa akademike, duhet mendoj që duhet të ndërmerin disa masa të caktuara, që si thua është jemi dhe të sigurt, por mos na bëjnë edhe dembel si njerëz, sepse mendoj që pjesa e arsimimit është baza e formimit të individit, edhe normalisht nëse ti po themi funksionon nëpërmjet ChatGPT, pra për çdo gjë varesh nga ChatGPT, atëherë si thua është ti nuk humbet atë formimin që ne vetë kemi marr gjatë arsimimit, le të themi. Jashtë për shumë mund të them nga eksperienca në kompaninë ku jam e angazhuar, që kemi disa politika. Pra ti mund të përdorësh ChatGPT-n, por ne kemi disa policy të cilat firmosen nga çdo punonjës, dhe ka një farë limiti se çfarë mund të... Që ti bie dakord, cilat janë të lejuara dhe cilat janë të palejuara. Patjetër. Dhe mendoj që është një model goxha i mirë dhe duhet të aplikohet edhe në administratë, edhe në pjesën akademike. Pastaj kemi dhe programe të cilat kontrollojnë në qoftë se diçka është riprodhuar nga inteligjenca artificiale. Po flet për jashtë, jo për në Shqipëri, besoj. Edhe në Shqipëri online, në qoftë se ti ke bërë një punim nëpërmjet ChatGPT, ka programe ku ti e fut gjithë punimin, gjithë tekstin dhe të tregon se sa përqind e këti punimi është formuar nga inteligenca artificiale. Paka shumë është si puna e programit plagjaturës, ku futen punimet e diplomave, kuptova. Është e njëjta gjë. Por, mendoj që ajo marja e masave, krijimi disa policy, të cilat duhet të bëjnë të ditura, si për biznesin, për punonjësit, si për pjesën akademike, për studentët, është një model i mirë, mendoj, që pse jo të aplikohet dhe okay, normalisht nuk mund ta evitojmë dot përdorimin e tyre, sepse tani njerëzit edhe kur çojnë një mesazh, një gjë e fusin njërë në ChatGPT që ta përmirësojnë ose një email, po ndodh goxha tani që për shkakun ti bën një email edhe e fut në ChatGPT thjesht të të japë atë lustrën si themi, dhe më pas e dërgon. Por që jam realisht jam shumë kundër te pjesa akademike e përdorimit të kësaj gjëje, sepse okay, nëse ti e përdor, po themi kur je në punë dhe ti e ke marrë formimin e dur, le të themi, i e formuar si njëri dhe në pjesën e punës ti e përdorë si gjë, është okej, okay, deri aty ku ka një limit. Por në momentin që ti e përdorë, si themi, që në hapat e parë të zhvillimit si individ, pra nuk i le vetes mundësi për të formuar. Po, është, nuk e di, është diçka vërtet jo e mirë për njerëzimin, do thoja. Pastaj për pjesën e sigurisë, normalisht që çdo e dhënë që ti fut aty do të ruhet diku. Kështu që duhet jemi shumë kujdesshëm se çfarë fusim aty, çfarë informacioni ne fusim në le të themi në ChatGPT. Sepse nëse un fus informacionin tim personal, le të themi un jam Paulina Çakalli, kam lindur në këtë datë, në këtë vit, në këtë vendodhje, bla bla bla, gjithë këto gjëra, ato do të ruhen aty. Dhe dikush tjetër mund të kërkoj okay. Kush është Paulina Çakalli dhe ka gjithë këto të dhënat e mia të cilat konsiderohen PII data. Pra Personal Identified Information, që me identifikojnë mua si njeri. Dhe ky është një informacion që në bazë të GDPR-it nuk duhet të ruhet në sisteme. Pra është automatikisht ndaluar që ti të ruash këtë lloj informacioni në sisteme. Unë do ta rimarr përsëri këtë temën, sepse është shumë interesante dhe hedhja e të dhënave personale në përjetë të ndryshme sociale apo kur ne logohemi në përfaqe të ndryshme, por dua t'ju ftoj të ndjekim bashkë një kronik tani të drejtorit të Access-kut, sa i takon masave të marra nga ky institucion për sigurinë kibernetike dhe do marr dhe një opinion pasi të dëgjojmë kronikën bashkë. Sulmet e hakerëve mbi databazat e institucioneve shqiptare e kanë kthyer sigurinë kibernetike në një nga prioritetet kryesore të qeverisjes. Drejtori i analizës së përputhshmërisë së riskut dhe kontrollit në Access, Ksaimir Kaplani, tha në MSN Informacion se ky institucion ka shtuar stafin nga 25 në 85 punonjës, kjo pasi ligji i ri i ka hapur rrugën monitorimit 24 orë të rrjeteve dhe infrastrukturës kritike, duke përfshirë edhe sektorin privat. Visibilitetin ato që ne kemi sot edhe në përmjet ligjit, mundësi që të kemi një monitorim 24/7 të rjetëve dhe sistemeve të infrastrukturave kritike në nivel kombëtar. Kur flasim infrastruktura kritike, nuk i referohen këtu vetëm infrastrukturave publike apo shtetërore, por në pjesë infrastrukturave kritike janë edhe institucionet private, duke përfshirë këtu sektorët më të rëndësishëm, si që është sektori bankar, sektori financiar, mikrofinancat, insurance, sigurimet e gjitha me radhë. Kaplani tha se bashkëpunimi dhe koordinimi mes Access dhe Akshit është rritur, ndërsa me rregulloren e re, çdo user në strukturat zyrtare
duhet të identifikohet dhe aksesin e ka të kufizuar. Qëllimi është që të identifikohet çdo user, çdo person që do të aksesojë një sistem, duhet të bëhet verifikim paraprak, duhet të bëhet një autentifikim paraprak, një autorizim për të marrë vetëm shërbimin e duhur. Pra në qovë se ti ke nevojë për një shërbim të caktuar, të kesh akses në sisteme vetëm për atë shërbim të caktuar, dhe kjo lidhje, ky akses në sistem, monitorohet në kohë reale edhe gjatë periudhës që ti ke sukses. Një nga metodat e reja që po përdoret nga institucionet sipas Kaplanit është ajo e qeverisjes kibernetike që mbështetet në tre shtylla kryesore: kapacitetet njerëzore, proceset standard dhe kapacitetet teknologjike. Këto masa synon të sigurojnë një mbrojtje më të fortë dhe të qëndrueshme kundër kërcënimeve kibernetike. Rio, si e shikon këtë deklaratë? Në fakt, disa nga gjërat që u përmendën nga Sajmiri është janë goxha shumë të mira dhe shumë një politika të mira për të ndjekur, sidomos në rastin e institucioneve siç është Aksi ose Akses, sepse në fund të ditës ato janë institucionet më me vlerë për qeverinë shqiptare nga ana e teknologjisë, dhe normalisht të pasurit politika që përdorusit kanë akses vetëm te le të themi shërbimet ose gjërat që ata duhet të përdorin, që është diçka që quhet është një hap shumë i mirë dhe është shumë i mirë për pjesën e sigurisë. Normalisht asgjë nuk mund të jetë perfekte, por që mendoj se është një hap. Po patjetër, kur bëhet fjalë për përmirësime sigurisht, që kjo i le mundësinë që përmirësimi të përmirësohet edhe më mirë akoma. Përmende pak pjesën e të dhënave. Sa të kujdesshëm jemi realisht flas ne shqiptarët, të gjithë përgjithësi, kur logohemi diku apo kur shkojmë në një institucion apo kur futemi në llogaritë të ndryshme, po themi, të rrjeteve sociale me të dhënat tona, dhe si duhet funksionojë, dhe a jemi realisht të kujdesshëm, e njëjta edhe për tyri, jo pastaj. Po, në fakt, disa truke se si duhet mos rregojmë në çdo vend gjithmonë të vërtetën. Është kjo pjesa që, domethënë, në Shqipëri realisht duhet jemi të ndërgjegjësohemi pak më tepër për pjesën e të dhënave personale, sepse ndodh shumë rëndomt, për shembull edhe me kartën e identitetit ndodh që le të themi prindrit e mi ose një mosh pak më e madhe le të themi, nuk janë të njohur me teknologjinë dhe shumë sisteme të cilat është shumë mirë që janë krijuar, por është kjo sfida që ata nuk dinë të përdorin këto sisteme dhe normalisht nga mosditja e të përdorurit të sistemeve, duke përmendur këtu për shembull edhe sistemin Elbenia, i cili ofron shumë shërbime që është një si thua është një progres shumë i mirë, por nga ana tjetër duhet mendojmë edhe për këta persona të cilët nuk e kanë njohurinë e duhur për të përdorur këto sisteme, gjë që çon që ata të japin të dhënat e tyre personale në çdo zyrë. Sepse ata nuk e kanë mundësinë që të logohen në le të themi në platforma të ndryshme dhe të kryejnë shërbime të cilat duan. Dhe shkojnë nëpër zyra të posaçme pastaj që ofrojnë këto shërbime. Shkojnë nëpër zyra të posaçme ku normalisht do t'i japin të gjithë informacionin personal dhe normalisht që nuk e kanë atë njohurinë që ky person që ka akses tani në platformën në accountin tuaj, po me emrin tuaj, mund të bëjë aplikime të ndryshme, keqdashse le të themi. Nuk po them që këta, do më thënë se normalisht është ajo dashamirësia gjithmonë që mundohen t'i ndihmojnë, sidomos moshat e treta, le themi që edhe për një vërtetim pensionit i duhet të hysh në Elbenia që të marrësh këtë lloj aksesi. Kështu që normalisht në Shqipëri është pak jemi më shumë vulnerabël te pjesa e dhënave personale dhe normalisht i lejmë këto dhëna në përzyra të ndryshme. Po si të zgjidhet? Si mund ta zgjidhim prindrit tan në momentin që ne jemi në shtëpi dhe si ndihmojmë dot për shembull? Mendoj që është shumë e mirë progresi nga ana digjitale, po në të njëjtën kohë duhet, si thuaj, duhet sigurohemi që kemi dhe një model tjetër ose një zgjidhje tjetër për këta persona. Një alternativë. Po, një alternativë. Që do të thotë, në qoftë se ti si individ nuk je i njohur me botën digjitale, jam shumë dakord që ne duhet përmirësohemi dhe të mësojmë çdo ditë, por le të themi një person në moshën 90 vjeçare, le të themi që nuk ka asnjë nip, asnjë mbes, ndoshta është i vetëm, çfarë do bëj ky person? Normalisht që duhet ketë një instancë tjetër, sidomos në pjesën në zonat lokale,
ku t'ju japin një ndim, le themi një zyrë informacioni që mund t'jetë pjesë e bashkive, apo nuk e di t'jetë institucion shtetëror, dhe këto persona mos të detyrojnë të shkojnë në çdo, po themi, nga këto print shopet, apo le themi dhe në një farmaci që ka një printer, dhe t'i thotë, shiko, merë në që këto dhënat më nëzirë një certifikat, ose më nëzirë një vërtetim pensioni, ose gjura të kësaj natyre. Pastaj normalisht që moshat e reja që janë dhe të arsimuara dhe din anglisht, normalisht që e kanë më të lehtë dhe e kuptojnë më tepër edhe sigurinë e informacionit dhe janë më të kujdesshëm, mendoj. Por që normalisht është kjo sfida që patjetër e hasim. Si të tregojmë të zgjuar që kur logohemi diku të mos tregojmë të gjitha të dhëna tona edhe kur ato janë të detyrueshme, pra janë në disa kuadrata ndonjëherë që thotë nuk është opsionale, i detyruar të vendosësh ti informacion. Tani kjo është pyetje pak interesante për të përgjigjur. Në disa sisteme normalisht, për shumë sistemet që janë të njohura ose siç mund të jetë Facebook ose Instagrami, është okay që të nxjerrësh të futësh të dhënat e tua ose informacionet vërteta, thjesht nuk duhet që të jenë publike dhe të publikohen nëpër profilin tënd në mënyrë të aksesueshme nga të gjithë. Pastaj se ku i fut të dhënat, do më thëmë do t'jesh gjithmonë i kujdeshëm, sepse jo të gjitha faqet ndjekin politikat të sigurta për të ruajtur të dhëna, si që ndjekin faqet të Facebookut, Instagramit e të tjerë. Dhe ato prap kanë problematikat e tyre, por që janë pak më të sigurta se sa një faqe random që ti pe në internet, se do blesh, nuk e dion, diçka online, dhe ke fut gjithë të dhënat e tua, dhe numrin e kartës, dhe të gjitha, dhe në fund pastaj, ndodh një problem atë website-in. Website-in vetë mund mos jetë keqdashës, po thjesht nuk ka, e themi, sigurinë e dur, ndodh një problem dhe të dhënat e tua janë të aksesueshme, duke nisur që nga emri, mbiemri, e-maili, passwordi, të dhënat e kartës e të tjera. Prandaj duhet të i bëhet pak kujdes për website-et të cilat përdoren dhe çfarë të dhënash japin. Pastaj, disa njerëz, për shumë personalisht, preferoj që mos fus të dhënat e mija reale në përjetet sociale ose datlin, djetet të tjerë, por që edhe kjo është një problem, sepse në momentin që ti do të bësh një password reset ose të kërkohet një lloj verifikimi identitetit. Ti haron dhe haron si ke gënyer. Po, kështu që është diçka që në varësi të themi të riskut, mund t'i përdorësh ose jo. Ne do kthehemi prapë në bisedë, unë dua t'ju mbaj edhe disa minuta të tjera në studio për disa pyetje që në fakt fusha e sigurisë kibernetike është shumë e gjerë dhe ka gjithmonë vend për pyetje dhe për gjithçka tjetër. Do të flasim edhe për një aktivitet të Bisedës Tiranës vetëm pas pak. Shkojmë në reklama dhe vim prapë këtu. Kur janë hedhur idetë e para të inteligjencës artificiale, pa diskutim që janë mirëpritur shumë në flas në rang botëror, por duket sikur me avancimin dhe me ecurin shumë të shpejtë të inteligjencës artificiale, shumë njerëz, të cilët janë ekspertë të fushës, kanë filluar të friksohen. Rio, pse mendon që njerëzit duhet të kenë frikë nga inteligjenca artificiale, madje janë hedhur hipotezat të tilla që do të vijë një moment që do të na mposht, mund të ndryshojë, po themi, algoritmet apo mënyrën e funksionimit, një pajisje që funksionon vetëm me inteligjencë artificiale? Tani me thënë drejtë, unë personalisht nuk mendoj se njerëzit duhet të kenë frikë nga inteligjenca artificiale. Nuk do të na zvendësoj, se në fushën tonë kanë filluar të ketë speaker apo moderator nga inteligjenca artificiale. Nuk e di që ndodhë në fushën të uaj. Shiko, normalisht, le temi, nuk mund të temi që do zvëndësoj, oke, disa profesionet të saktuar, ndoshta mund të ulen, ose, por në stadin që jemi momentalisht, mendoj se disa nga profesionet të cilat nuk kanë, le temi, që janë të bazuar atë large language models, për shumbull, redaktimi tekstit, ose të folurit, voice, kryimi i informacionit, do me thënë, është shumë e thjesht për të bërë nga këto modele, por unë mendoj, unë personalisht dhe preferuja më shumë diçka që është human created, sepse ka tjetër feel dhe ka tjetër... është të vërtet. Si që është me muzikën, ose si që është me librat, ose si që është me historitet të tjerë. Përsa i përket profesioneve në përgjithësi, normalisht disa profesione janë shumë largë automatizimin me inteligjencën artificiale dhe për që di janë profesionet si që janë elektricisti, hidraulikë, ose profesionet të cilat vërtet të duan të fizikisht dhe kanë nevoj për le temi një person. Për duart e i njeri. Për duart e i njeri dhe skills dhe aftësit e i një personi.
Dersa për shkakun për profesionet në sigurinë kibernetike siç jam unë, normalisht nuk mendoj se është akoma në atë fazën për ta zvendësuar, le të themi, një njeri, por është si një asistent, do me thënë si një diçka që ty të ndimon, për shumë që fse ti diçka do të duhet të bëje për 5 ose 10 minuta ose një orë, atë mund të bësh shumë herë më shpejt, sepse ke një asistent dhe ke akses në informacion shumë herë më shpejt. Por prap është, ka disa probleme, sepse këto modele nuk janë perfekte në vetë vete, shumica e modeleve halucinojnë, do me thënë, kjo është një problem që ndodhë me modelet e large language models, që do të thotë që mund të krijojnë situata të cilat nuk janë të vërteta, sepse në vetvete këto modele thjesht fjalët dhe gjërat që përpunojnë i kanë thjesht numra, të cilat krijojnë dhe më pas thjesht faqe në tekst. Dhe ka shumë raste, për shumë një nga rastet më të këqija ishte një avokat i cili kishte përdorur ChatGPT-n për të mbrojtur një klientin e vet, dhe ChatGPT-ja kishte referuar çështje të cilat nuk ekzistonin fare. Vërtet? Po, ose ka raste për shkak që nëse unë shkruaj emrin tim në ChatGPT, krijonte një lloj historie që kishte fjalë saktuar, për shkak të thoshte Besides Tirana ose një publikim ose një research që mund kisha bërë unë, por nuk kishte kontekstin e dur, thoshte që Rio ka folur te Besides Tirana, ndërkohë që isha organizatori edhe pa, ose Rio ka bërë diçka që unë pra, nuk e kam bërë. Pra, mungon vërtetësia edhe në të tilla gjëra. Po, dhe është shumë common se që njerëzit e mendojnë. Ose për shumë edhe në programim, që fse ne përdorim këto modele të caktuara, ka shumë raste që çfarë ndodh në të vërtetë është se ajo mund të thotë një funksion të caktuar që nuk ekziston fare, dhe ti thjesht do të duhet pastaj ta rishikosh, ta fshish, të kuptosh se çfarë ndodh dhe të tjerë. Dhe prandaj mendoj se jemi akoma larg për të friksuar. Gjëja që mua më frikson më shumë nga inteligjenca artificiale në momentin që do bëhet, le të themi, e pjesë e përditshmërisë. Po, në një nivel shumë të avancuar, është pjesa e purpose-it për njerëzit në vetvete, sepse shumica e njerëzve, dhe më thënë, ka një purpose për të bërë diçka, ndërsa në një moment kur ti do e kesh të gjitha gati nga inteligjenca artificiale, nuk të duhet nuk ke motiv, të punosh, po thua, nuk do kesh më një motiv, dhe mendoj se jeta do jetë shumë e mërzitshme. Po, dhe mendoj se do ketë dy kampe, le të themi, do ketë kampin e njerëzve që nuk i duan gjërat gati. Nuk duan fare inteligjenca artificiale, do ketë një kamp të cilin do jenë personat që çdo gjë do i duan me inteligjencën artificiale. Kjo është temë, domethënë, shumë e gjerë, por që duket si e ardhmë e largët, por kam përshtypjen që me hapat galopant që ecën teknologjia mund të afrohet më shumë se sa e mendojmë. Na diskutim që për shembull nëse inteligjenca artificiale zëvend në mjekësi, në fusha të caktuara është fantastike. Sepse siguron, po themi, rezultate të shkëlqyera për shëndetin, po ka dhe fusha pastaj që le për dëshiruar. Dhe së fundi, duke qenë se minuta tecin, unë nuk mund të le pa e prekur pak edhe Besides Tirana, në 20 shtator, ju do të organizoni edicionin e tretë të konferencës, cilat janë tematikat që keni vendosur për të trajtuar dhe synimet ku doni të arrini. Po, atëre Besides Tirana, së pari t'japim një si përkufizim të... Për ata që nuk e din? Po, për ata që nuk e din, është një konferencë, është, si thua, një framework konferencash, që është ndërkombëtar, është në disa vende të botës, dhe nga dëshira dhe pasioni i madh, le të themi, që unë dhe Rio kishim për ta sjell në Shqipëri, duke qenë se kur largohesh nga Shqipëria, gjithmonë, si thua, të ngelet mbrapa ajo mendja që çfarë mund të bëj diçka për vendin tim. Se normalisht ne u larguam për mundësi më të mira për të rritur profesionalisht, dhe pse jo ta marrim atë eksperiencë ta sjellim këtu dhe si thua të shërbej si një tip modeli për njerëzit e tjerë të cilët kanë dëshirë që të ndjekin këtë fushë. Dhe pasioni dhe dëshira për Besides Tirana nisi në vitin 2018-2019, por qëlloj që në ra koronavirus, pandemia, dhe nuk arritëm do të asilnim herët, kështu që në vitin 2022 ne për herë të parë e solëm në Tiran, në Shqipëri, ku morëm edhe ato të drejtën, si thuash nga themeluesi që si gjë është shkryuar në Amerikë, quhet Besides, sepse kjo është një konferencë me fokus teknik, është për ata persona që ndoshta ndonjëherë nuk e kanë mundësinë që të shkëlqejnë, le të themi, sepse konferencat bëhen kryesisht për çështje marketingu ose shitjesh, pra janë më shumë business focused,
Ndërsa kjo konferencë është për t'u dhënë mundësi atyre njerëzve që janë vërtet shumë të high skilled, shumë të aftë, por që nuk e kanë mundësinë që, si thua, ta shfaqin atë talentin e vetë. Dhe për si vjet është viti i tretë, viti i parë ishte shumë sfidues, ishte sfidues. Temi dhe pak friksues, sepse ne nuk kishim ndonjë eksperiencë në këtë fushë dhe normalisht ishte vetëm ajo dëshira dhe pasioni për të bërë diçka për vendin tonë. Tematikat që ne do të trajtojmë janë të ndryshme, përfshin të gjitha aspektet e sigurisë së informacionit, duke filluar nga pjesa se si kryhet një sulëm, pra pjesa sulmuese, ashtu edhe te pjesa e mbrojtjes, do të kemi tema që do të flasin si kryhet sulmi, cilat janë hapat e një sulmi, por edhe si bëhet mbrojtja, cilat janë hapat e mbrojtjes, do të preken edhe, do të fliten, për shumë do të kemi le themi pikpamje nga rolet CISO që janë tani në kompani që ndërtojnë si thuash politikat e kompanive për pjesën e sigurisë kibernetike, duke i paralelizuar këto dhe me politikat që ndiqen nga le themi nga government, nga pjesa e shtetit. Po në krah të kësaj do të kemi edhe workshope, duke qenë se konferenca është free, është pa një kosto, pra çdo kush mund të vi dhe në qoftë se ka një dëshirë apo një pasion mbi sigurinë, normalisht që mund na bashkohet, dhe pse jo të na takoj neve, takoj shumë të tjerë, shokë dhe shoqe që kanë hecur në këtë fushë dhe kanë arritur diçka. Kështu që në datën 27 shtator te Pallati i Kongreseve nga ora 9 deri në orën 5:30 do të jetë e gjithë dita me aktivitete. Do të kemi edhe konkursin CTF Capture the Flag, ku do të formohen disa time të vogla dhe do të jetë kompetitive dhe do të kemi disa fitues ku do të marrin trajnime falas. Dhe i inkurajoj të gjitha... Trajnime këto në Shqipëri? Jo, trajnime jashtë Shqipërisë. Jashtë Shqipërisë. Po, do të jenë trajnime që ka një kosto të caktuar, por ata që do me thonë... Janë të interesuar? Arrin të zgjidhin këto sfida, le themi, pjesë të konkursit, do të kemë mundësi që ti marrin falas këto trajnime. Gjithashtu dhe workshopet, pra kemi disa folës që do të vinë kryesisht nga Anglia dhe nga Franca, të cilët do t'japin workshope pas një lloj kosteje, nëse ti ke dëshirë të vish dhe të marrësh pjesë, mund bësh pjesë e workshopit, të marrësh laptopin tënd, të punosh bashkë dhe të mësosh diçka të re. Shumë interesante. Po. Thatë që janë, ky është edicioni i tretë, viti i tretë që organizohet, nga viti i parë në vitin e tretë, çfarë ka ndryshuar pjesëmarrja, qasja e të rinjve për të qenë pjesë? Sigurisht juve jeni përmirësuar, sepse nga viti në vit, pa diskutim, çdo njeri përmirësohet në atë që bën. Dhe më thënë, viti parë normalisht ishte edhe pak, si që përmëndi dhe Paulina. Probë generale. Po, ishte edhe pak e vështirë, sepse nuk e dinim sa do ishte interesi për sigurinë kibernetike, nuk e dinim sa njerëz do vinin, nuk dinim të organizonim evente, sepse ne jemi pak është shumë të dy të pjesa teknike, nuk është se jemi të pjesa organizative e eventve, dhe normalisht në kam mësuar shumë gjëra. Eventi i parë kishte një goxha interes dhe ishim shumë të surprizuar, me thënë drejtën, dhe çdo vit vazhdon dhe rritet më shumë interesi, për shumë vitin e parë kishim diku të 120 veta që merrni pjesë, vitin e dytë ishin diku të 180, ndërsa tani për shumë kemi diku të 280 persona që gati dy fishin nga viti i parë. Dhe kjo vjen edhe për shkak të sulmeve që ndodhen në Shqipëri mbas atyre, dhe shumë njerëz kishin më shumë interes për sigurinë kibernetike, si dhe normalisht në momentin që ti merr më shumë vizibilitet për konferencën e të tjerë, më shumë njerëz janë aware dhe më shumë persona vijnë, domethënë, dhe kanë kënaqësinë të jenë pjesë. Unë ju uroj shumë suksese në konferencë që do keni datën 27 shtator, pas 3-4 ditësh në Mosgaboj jeni, dhe ju falenderoj shumë edhe për gjitha opinionet që ndatë në lidhje me sigurinë kibernetike. Ju falenderit, Paulina, falenderit shumë.